pronëtor i Partisë Demokratike të Kosovës, Dega në Juniku në Boqës, në Juniku në Traditës, në komunën numërë 6, Besnik Jasiqi me numërë 7, Lërim Gacaferi me numërë 8, Historia ju në onë gjithë, a keni ba dhe historinë, jo vetëm si keni qenë. Këto bjesh të juja, i kam kaluar shpesher. Nuk e dija ka pjesë të kufirit cilën nuk e kam kaluar edhe maja në Gjeravicës, gjitha pjesë potuj se i kam kaluar në kohën ma të randë kër ka qenë. Pa ka bend ma të bukur sësa pjesa e pjesh me të juja, bjesh të Junikut. Por, më në janë e të theksoj, a i një Kosova bjesh të Junikut? Shumë pak, këne parasysh. Jo është një arsye ma shumë si do të me punu ma shumë. Do të me pas në komuni njeri si ka vizion, ka dëshira dhe do një Junikun. Këta e keni para jush. Fatos shalen, është mirë me 22 të torë me e votu gjithë Junikasit për Junikun e zhvillum. Ka nevoj Juniku me jetë shumë ma për para. Ka nevoj të ketë zhvillim, ka nevoj të ketë vizion, ka nevoj për një kryetar si Fatusi, e cili ja perspektiv. Ja perspektiv, ja më mundu për mes ndërmarzve cilë tjene dhe të pak këtu në komunën e Junikut, të ja perspektiv që të vina e ndërmarz si jashtë komunës Junikut, në taksa komunale e zero, për bizniset. Një dhe ku, ka mundësi që kjo pjesë e Bukuris, e cila është mushkëri e vetë Republikës sonë, po vlasë në aspektin e vegetacionit, e cili o shumë i pasër, zhvillohet këtë një perspektiv ma të fuqishme për fermerin, po një të kohë për vizitorin, që dvi, edhe ajtë që edhe në fshatin, po një të kohë edhe ajtë që edhe ma urban si edhe në natyre, e kjo mundet ma arrit për mes një vizionit që edhe bendi mars, edhe një qëllimi që e ka të qartë, e këtu e kini Fatusin. Për krane Fatusin me 22 të torë, jeni cikur që keni me e përkrabe të vetën, familjet e juje, mirëqenin e familjeve të juja, ka nevoj Juniku të këtë zhvillim. Zhvillim ekonomik, Juniku e shef vetëm në përmes turizmit, kështu mendojnë ekspertet, kështu jam i këshiluar për tyre. Ne kemi thatin se kemi bjesht të Junikut, kemi majnë e Gjeravicës, kemi lumin e Rënik, të cilin me gjdo kush do të mbrojmë, nuk do të lejojmë lumin ton të degradohet si ku lumi i Deçanit me hidrocentrale. Nuk do të lejojmë që Erniku i vogël të shërbehet pa kontrol. Ne jemi, unë në platformën time kam parapa që i sjellë që Juniku të menaxhohet nga Junikast. E di që kam drejt të them këtë, sepse u i sjellë që Juniku pikërisht nga Junikast është hap me dorë kanalet në përbjesh. Pikërisht nga një Junikast, këj ujësjels është financue dhe meritojmë që na vetë ta menagjojmë. Dhe ne, kur të menagjojmë vetë me një përgjësit madhe, do të kemi rezervuar të mëdhaj dhe do të shërbem jo vetëm qytetarve të Junikit, po gjitha rrethinave të Junikit. Dhe a dini pse? Sepse gjysa fshatrave cilat rrethohen me komunën e Junikut, janë me prejardhe nga Juniku, e kemi obligim të afrojmë edhe atyre ujnë e bjeshve tona.